E dyta javë me radhë, zyrtarë të njësisë policore negocivar për sigurinë në komunikacionin rrugor në mënyrë të përforcuar i kontrollojnë parkimet në qytet. Në mënyrë të veçantë kontrollojnë dhe sankcionojnë vozicit të cilët i lënë veturat e tyre në vendet e shenjzuara si kalim për komsorot ose nuk u japin përparësi komsorve dhe biciklistëve. Ata të cilët me vetë dëshiri uzurpojnë për parkim vendet e ngjyrosura para do kohe për kalim për komsor, e të cilat para do ditësh tërësisht janë rinovuar nga anajve qeverisjes lokale në Gosiuar, si dhe vend kalimet për bicikleta, i pret një gjopë prej 250 eurosh në kundër vlerë në denar dhe plus 1600 denar, sa është vlera e bartjes dhe transportimit me mjetin e komunës Merimangën. Gabimisht të parkuarit në vend kalimet për këmpësor ose në vende tjera publike të komunikacionit, ku është e ndaluar, gjithsesi nuk është e lejuar, policët zyrtar më njëherë fotografojnë dhe pastaj u përgatiten ftesa për pagesë të gjobave. Përveç vozitësve, vëmendje më të theksuar në këtë periudhë duhet të kenë edhe këmpësorët, para së gjithash kur i kalojnë rrugët me paralajmërim, se gjoba për këtë shkelje arrin 25 euro, ndërsa për mosdhënje përparësi këmpësorve 300 euro plus sankcionim gjyqësor. Qëllimi të gjitha këtyre aktiviteteve e të cilat ditëve në vijim do të shtojnë aktivitetin, është të mundësohet që në mënyrë të papenguar të shfrytëzohen vendkalimet për komsor dhe të vendoset më shumë rend gjatë parkimit në Gosiuar. Kjo për arsye se na pret sezona e verës dhe arritja e mërgimtarve nga vendet e jashtme, që në mënyrë plotësuese do të arrisë volumin e komunikacionit, sidomos në pjesën qendrore të qytetit, por edhe në përgjithësi.